Në shtet rrethime masat jashtëzakonshme sigurie. Tirana mbajti sot samitin për Ukrainën me pjesëmarrjen e liderëve të rëndësishëm të rajonit dhe më gjerë. Presidenti i Ukrainas vizitoi për herë të parë Tiranën dhe erdhi me kërkesë konkrete dhe publike. Kërkon prodhimin e armëve në Shqipëri për të furnizuar Ukrainën në luftën me Rusinë. Pas agendës honorifike që nisi në mëngjes me pritjen e shkëmbime dhuratash me kryeministrin Rama, u mbaj takimi i samitit ku nga Kosova ishte Vjosa Osmanie, nuk mungoi as presidenti serb Aleksandar Vučić. Pas samitit u firmos deklarata e përbashkët finale ku edhe pse me hezitim mori edhe firmën e Aleksandar Vučićit. Për këtë të fundit ishte shumë e vështirë, por presionin ndërkombëtar ka bërë të vetën dhe luajtja me dy porta po ashtu. Deklarata e përbashkët konkludon se Rusia është kërcënim për të gjithë dhe mbështetja për Ukrainën do t'jetë palëkundur. Në konferencën e përbashkët për shtyp, Zelenski kërkoi armatim nga Ballkani dhe kryeministri Rama e miratoi ofrimin dhe gatishmërinë për të ndihmuar dhe kjo fut në lojë kombinatin e Poliçanit pa përjashtuar skenar të tjerë. Kryeministri Rama si gjithmonë vetëm erdhi për masat të liderit ndërkombëtar, aqsa kritikon perëndimin se po bëjnë burokraci me Ukrainën. Ai shpreh gatishmërinë për ta ndihmuar këtë të fundit, por apelon ndërkombëtarët të bëjnë më shumë për të. Pa lënë rënë dakord që Rusia mbetet kërcënim serioz për një luftë të mundshme në Ballkan. Ndërkohë edhe sot qëndroi paradoksi i vjetër që Ukraina po vuan kaq shumë e po kërkon ndihmë, por ndërkohë edhe pse hera herës në situatë ngjashme nuk e njeh Kosovën. Presidenti Osmani tha sot se doja kërkoi këtë presidentit Zelenski, por ky fundit nuk dha asnjë lajm të mirë, kështu që edhe pse firmosi për sanksione ndaj Rusisë, Vučić gjithsesi e mori një fitore në Tiranë, mosnjohjen e Kosovës nga Ukraina. Samiti për Ukrainën në Tiranë ka qenë kryefjale mediave ndërkombëtare. Zelenski i Ukrainës mbërri në Shqipëri për samitin e Europës Juglindore, është titulli që ka vendosur në artikullin që komenton vizitën e parë të presidentit Zelenski në vendin ton, prestigjioz Reuters. Kievi po kërkon mbështetje ndërkombëtare për një plan paqeje, ndërsa pushtimi i Rusisë zvaritet në vitin e 3 dhe trupat ukrainase luftojnë për të mbajtur terren kundër sulmeve ruse, thuhet ndër të tjera në artikull. Reuters thekson mbështetjen që i ka dhënë Shqipëria Kievit si një vendi NATO-s, duke u bashkuar sankcioneve perëndimore kundër Rusisë dhe ka dërguar municione në Ukrainë. Associated Press vënë dukje se Zelenski mbërriti në Shqipëri për të siguruar më shumë mbështetje për të mposhtur armikun. Si një antare jo e prerëshme e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara në dy vitet e fundit, Shqipëria ju bashkua SBA-s në iniciimin e rezolutave kundër pushtimit rus, thuhet në artikullin e Associated Press. Edhe Daily Mail ka kushtuar një artikull të gjatë vizitës së parë të Zelenskit në vendin tonë që nga pushtimi i Rusisë. Kjo është hera e parë që Zelenski bën një vizitë në kombin ballkanik që kur Rusia pushtoi Ukrainën më shumë se 2 vjet më parë. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama vizitoi Kievin së bashku me kryeministrin e atëhershëm të Malit të Zi, Dritan Abazovic në qershor 2022, theksohet në artikull. Edhe prestigjioza The Guardian i dedikon hapësirë sot vizitës së presidentit Ukrainas. Volodymyr Zelenski ka mbërritur në kryeqytetin shqiptar të Tiranës, ku do të marrë pjesë në një samit në vendet e Ballkanit Perëndimor dhe do të zhvillojë takime dypalshe me liderët e tyre. Kievi po kërkon mbështetje ndërkombëtare për një plan paqeje të Zelenskit, ndërsa pushtimi i Rusisë po shkon në vitin e 3 dhe trupat ukrainase përpiqen të ruajnë territoret kundër sulmeve ruse. Sot lufta dyvjeçare në Ukrainë ka arritur në një ngërç mjaft të madh, një nyje gordiane që po përfshin të gjithë Europën, të paktën pasi ka qenë Europa që ka dhënë gjithçka për fitoren e Ukrainës në luftën me Rusinë. Ushtarakisht situata është në favor të Rusisë edhe në pikpamjen taktike, por edhe në atë strategjike. Por si mund të negociojë sot perëndimi me Vladimir Putinin, i cili pak ditë pas intervistës me Tucker Carlson vrau Aleksej Navalnin? Në këtë kuadër ndërkombëtar, Ballkani që her pas here ka qenë i tillë vjen sot si një teatr lufte apo përplasje e dy fuqive të mëdha. Rusia e mbi të gjitha Kina apo kërkon ta mbaj fort Serbin. Në këtë situatë sot Ballkani, 2/3 e tij që kontrollon SBA ka vendosur të kthehet në një kufi luftës me Rusin. Në Shqipëri do të trajnohen, por ka gjasa edhe të nisen avionët amerikan drejt asaj që sot është Rusia dhe Ukrainë, pra Donbasi apo Krimea. Dhe Zelenski vjen këtu në një bazë të re ushtarake, të cilën do ta inaugurojë vetë së bashku me gjeneralët e lartë të tij. Një vizitë tre ditore e Zelenskit, njeriu që sot ka humbur një luftë me Rusin, por nga ana tjetër ka arritur që 92% e ukrainasve të duan akoma të luftojnë, është arritja më e madhe e perëndimit. Me një fjalë, nga sot jemi një shënjestër konvencionale e Rusisë, larg qoftë që kjo shënjestër të jetë bërthamore.
Selia Blu dënon lirimin e ish-kryebashkiakut të Durrësit Vangjush Dako. Në një deklaratë për mediat, nënkryetari i Partisë Demokratike Luciano Boçi thotë se lirimi i Dakos, të cilin e cilëson si bosin e mafias, është shenja e radhës se në Shqipëri nuk ka ligj, por drejtësi me porosi. Ai thotë se Partia Demokratike është e bindur që drejtësia e re po keq përdoret. Sipas Boçit, Dako nuk u lirua se e lejoi tejkalimi i procedurave, por sepse ai zbatoi ligjin e heshtjes së Ramës. Demokrati deklaron se Vangjush Dako është fytyra e pushtetit që Edi Rama ka ndërtuar në Shqipëri, që në kohën kur drejtonte Bashkinë e Tiranës. Ai nuk mund të dënohet sepse është mik i Ramës, bashkëpunëtor i tij, por mbi të gjitha në bashkëfajsi dhe bashkëdijeni me të. Edi Rama nuk lejon ta dënojnë gjushin. Ai disa muaj në paraburgim si në kohën e etërve komunistë ja konsideron si kuadro në qarkullim, thot Boçi. Deputetja e Partisë Demokratike Ina Zhupa denoncon përsëri ligjin e ri për zonat e mbrojtura dhe mbështet publikisht protestat e banorëve për mbrojtjen e Shushicës. Në një deklaratë për mediat, Zhupa deklaron se banorët e 30 fshatrave ku kalon lumi i Shushicës dhe aktivistë ekspert mjedisor prej ditësh po protestojnë për mos devijimin dhe mos cënimin e lumit, i cili po përballet me mundësinë e heqjes nga statusi i mbrojtur. Tashmë me ndryshimet në ligjin për zonat e mbrojtura, ku nuk kanë më praktikisht asnjë mbrojtje, bëhet edhe më realizueshme shkatrimi i çdo parku kombëtar. Bëhet fjalë për një projekt ku devijohet 140 litra ujë në sekond nga lumi dhe rrjedha normale e tij dhe përdoret për ujësjellsin e Imarës, gjë që rrezikon ta thaj plotësisht pjesën e sipërme të tij gjatë verës që përdoret nga banorët për vaditje tokash për bagtitë e tjerë. Ky devijim bëhet për të furnizuar me ujë investimet strategjike dhe resortet në Imar, ndërkohë që prek jetën e banorëve të 30 fshatrave, por edhe paprekshmërinë që duhet kishte Vjosa me degët e saj si park kombëtar, thot Zhupa. Një javë pasi deputetët e Partisë Socialiste votuan në parlament ligjin që do betonizoj zonat e mbrojtura, Edi Rama, oligarkët dhe trafikantët ndërtues që ka rreth vetes e klientë huaj me kompani offshore, ka nisur operacionin për të shqyer e grabitur pjesët që duan. Informacioni i siguruar nga pamfleti thot se kryeministri Edi Rama ka urdhëruar 4 ministrat Ervin Metet Financave, Blendi Gondxha të Ekonomi, Kulturë, Inovacionit, Anila Denaj të Bujqësisë dhe Mirela Kumbaro të Mjedis Turizmit të bëjnë gati një projekt vendim të përbashkët për të kthyer në troje ndërtimi sipërfaqe të paracaktuara në zonat e mbrojtura. Deri tani urdhri i kryeministrit është për të kthyer në troje ndërtimi 2000 hektar pyje toka Bregdet, Breg Lumore, Breg Liqenore, Lëndina në zonat e mbrojtura, të cilët janë parqe kombëtare, parqe natyrore, monumente natyrore, zona me interes e kujdes ndërkombëtar, peizazhet mbrojtura dhe rezervate të biosferës. Katër ministrave u është dhënë lista me zonat e sipërfaqet brenda tyre, të cilave do të ndryshohet statusi nga pyll, tok, brigje tare, lumore e liqenore, në troje për zhvillime ndërtimore. Skema e copëzimit dhe grabitjes së zonave të mbrojtura u deklarua nga Ministria e Turizëm Mjedisit Mirela Kumbaro, e cila tha se janë paracaktuar pikat e vogla të sipërfaqeve ku do bëhen ndërtime, deklaratë që fakton se pazaret dhe listat e ndërtuesve përfitues janë bërë para hartimit të ligjit sipas orekseve të secilit. Opozita depozitoi sot në gjykatën kushtetuese ligjin për tatimin mbi profesionet e lira. Deputetja Jorida Tabaku kërkon që gjykata kushtetuese të ngrihet në nivelin që i takon dhe të mos caktoj precedent që janë të rrezikshëm për besueshmërinë e saj. Shpresoj shumë që gjykata kushtetuese të jap një vendim në të mirë publike që në këtë rast shkon me shtresën e mesme. I bëj thirrje kujdo që do t'i bashkohet kësaj padije si pal të jap mendimin e vet nga institucioni avokatit të popullit dhe institucionet e tjera që duan t'i bashkohen kësaj nisme të grupit parlamentar të PD-s. Ne besojmë tek forca që kanë institucionet dhe tek ligji, shpresojmë që gjykata kushtetuese të mos zhgënjej, u shpreh Tabaku. Nga data 23 deri më 25 shkurt 2024, ministri për Europën dhe punët e jashtme Igli Hasani zhvilloi vizitë zyrtare në Indi, shoqëruar nga një grup personash të quajtur biznesmen, në krye të cilëve ishte burgaxhiu Nikolin Jaka, kryetari i dhomës së tregtisë Tiranë. Pamfleti ka zbuluar një rast që fakton se ministri për Europën dhe punët e jashtme Igli Hasani nuk ka zbatuar këtë detyrim ligjor të protokollit gjatë vizitës zyrtare që bëri në Indi. Në delegacionin e ministrisë së jashtme, ministri Igli
Hasani kishte marrë dhe Alban Thikën i skeduar nga policia e drejtësia shqiptare dhe disa shtete për aktivitetin e trafikimit të afrikanëve drejt vendeve të BE-s duke i kaluar tranzit në Shqipëri me dokumente false si të punësuar. Po kështu trafikanti i maskuar si biznesmen VIP në Shqipëri që ishte pjesë e delegacionit është vërtetuar nga policia dhe prokuroria për mashtrime vjedhje me kriptomonedha nëpërmjet rrjetit call center, disa bashkëpunëtorë të cilët janë arrestuar në vitet 2021-2023. Aktivitetin e mashtrimit me kriptomonedha dhe trafikimit të klandestinëve nga Bangladeshi, Nepali, Nigeria, Filipinet, Sudani e Uganda drejt vendeve të BE-s, Alban Thika e kryen dhe e maskon nëpërmjet OJF-s Soti Akademia Novarik me zyra në Shkodër e Tiranë. Sa për kujtesë të ministrit Igli Hasani, prototipi Alban Thika ka aq shumë probleme edhe me drejtësinë në Gjermani, Turqi e Australi, sa për të fshehur gjurmët si shqiptar ka marrë shtetësi malteze ku edhe pohetohet për mashtrime me trafikim klandestinësh kontrata pune false e kriptomonedha. Kontrolli i lartë i shtetit ka zbuluar një mori abuzimesh në Universitetin e Mjekësisë të drejtuar nga Erben Gjata. Në dhjetor të vitit që lan pas, KLSH ka kryer një auditim dhe duket se në këtë universitet ka abuzuar me fondet, me karburantin, me punësimet, me pak fjalë me gjithçka. Pamfleti po bën një përmbledhje të gjetjeve të KLSH-s, ndërsa në ditët në vijim do të hyjmë më në detaje. Sipas KLSH-s, UMT për tarifat e programeve të studimit nuk ka kryer një metodologji për llogaritjen e tyre deri në shtator të vitit 2023. Tarifat e aplikuara nga UMT dalin mbi bazën e një reference në lidhje me shpenzimet hipotetike të vitit koherent, duke marrë për bazë shpenzimet e vitit të mëparshëm. Sipas KLSH-s, rezulton papajtueshmëri me legjislacionin specifik për arsimin e lartë. Institucionet e arsimit të lartë në Shqipëri zhvillojnë, kryejnë veprimtarinë e tyre në përputhje me ligjin specifik. Më tej thuhet se Universiteti i Mjekësisë Tiranë ka pasur dhe vazhdon të ketë mungesë të theksuar të stafit akademik. Sipas raportit, rektori rezulton të jetë i punësuar me orar të plot në pozicionin e pedagogut në departamentin e kirurgjisë të Fakultetit të Mjekësisë të Universitetit të Mjekësisë Tiranë. Më tej KLSH shprehet se pedagogët e kontraktuar me vonesë nga rektorati rezultojnë ligjërisht të kenë dhënë orë mësimi dhe të kenë kryer vlerësimet respektive për orët e mosimdhënies të zhvilluara, pa patur më parë një kontratë punësimi me Universitetin Mjekësor të Tiranës. Autoriteti i komunikimeve elektronike dhe postare vendosi këtë muaj të heqë detyrimin e operatorëve celular për të aplikuar tarifa të njëjta në thirrjet brenda rrjetit dhe ato jashtë rrjetit. Kjo do të thotë se operatorët celular do të jenë të lirë të aplikojnë përsëri tarifa preferenciale të thirrjeve apo mesazheve brenda rrjeteve të tyre. Në dokumentin përfundimtar të analizës së tregut të telefonisë celulare për tregjet me shumicë të terminimit të thirrjeve në rrjetet e telefonisë së lëvizshme, AKEP ka gjykuar se kjo masë ka dhënë efektin e saj në përputhje me qëllimin e vendosur, sipas AKEP që nga periudha kur është vendosur kjo masë rregullatore, situata e operatorëve të këtij tregu ka ndryshuar ndjeshëm, ku nga 4 operatorë celular tashmë në treg janë vetëm 2. Me pjesë tregut për afërta përsa i përket numrit të pajtimtarve, AKEP argumenton se me strukturën e re të tregut me 2 operatorë celular nuk ekzistojnë më stimujt e nevojshëm për aplikim të tarifave grabitqare për krijimin e grupeve të mbyllura. Vendimi AKEP për heqjen e detyrimit të mos diskriminimit të tarifave me thirrjeve brenda rrjetit dhe atyre jashtë rrjetit u kundërshtua në fazën e konsultimit publik nga Autoriteti i Konkurrencës. Në vendimin me qëndrimet e saj lidhur me analizën e tregut celular, Autoriteti i Konkurrencës u shpreh se në kushtet kur AKEP ende nuk ka realizuar një analizë të tregut pakicës të tregut të telefonisë celulare për të ndërmarrë masat e nevojshme për rregullimin e këtij tregu, masa e mos diskriminimit mes tarifave të thirrjeve brenda rrjetit dhe atyre jashtë rrjetit duhet jetë ende në fuqi. Madje kundër vendimit të AKEP janë shprehur edhe të 2 operatorët celular, raporton Monitor. Departamenti Amerikan i Shtetit i jep ultimatum Kosovës dhe Serbisë që të nisin me njëherë bisedimet për dinarin. Dash thot se bisedimet në Bruxelles për rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës që ndalon përdorimin e dinarit serb duhet të vazhdojnë me urgjencë. Dialogu i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian është kanali i dur për zgjidhjen e çështjeve që kanë të bëjnë me normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, thot një zëdhënës i Dash.
Ndërmjetësuesi i tyre, i dërguar i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, thotë se shumë pikpyetje politike për çështjen e dinarit serb në Kosovë mbetën pa përgjigje, ndaj duhen takime shtesë. Guvernatori i BÇK-s Ahmet Ismaili, guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës Ahmet Ismaili, i cili udhoi që delegacionin e Kosovës bën me dije se nuk u diskutuan për rregullore, por për mundësitë që i ofron ajo për transferimin e mjeteve nga shtetet e tjera në Kosovë. Delegacionin e Serbisë udhoi që kryenegociatori Betar, delegacionin e Serbisë udhoi që kryenegociatori Petar Petković, i cili theksoi se rregulloria e Bankës Qendrore të Kosovës kërkon zgjidhje në nivel politik. Athina është paralizuar sot nga marshimet që u zhvilluan në kuadër të grevës 24 orëshe të qendrës së punës në një vjetorin e tragjedisë së Temptit. Sipas mediave greke, 15.000 protestues u mblodhën në Propileia në drejtim të zyrave të Hellenic Train, 2.000 protestues në Auteia dhe 3.500 në sheshin Klathmonos. Gjatë marshimeve janë regjistruar edhe incidente ku për pasoi janë arrestuar disa persona. Protestuesit mbanin në dorë sloganet "Ky krim nuk do të harrohet, për të gjithë të vdekurit do të jemi zë" dhe "Dërgo kur të arrish, nuk ka ardhur kur, do të marrim hak për ty vogluse". Marshi përkujtimor për përvjetorin e parë të tragjedisë u zhvillua edhe në Selanik. Protestuesit kanë hedhur molotov dhe gur në drejtim të policisë, të cilët janë kundër përgjigjur duke përdorur gaz lotësjellës. Ndërkohë, në të gjitha kishat e Greqisë kanë rënë sot 57 herë kombanat. Ky gest është regjistruar në kujtim të personave që humbën jetën në aksidentin e Tempes, ku përplasën dy trena. Kombanat ranë 57 herë, po aqsa numri i viktimave të tragjedisë, kërkesë bërë nga kryetaria e shoqatës së familjarëve të viktimave të Tempos. Nëse vërtet dëshironi të mposhtni Putinin, duhet bëheni novator. Kështu ju drejtua e veja Aleksej Navalnit parlamentarve europian. Julia Navalnaja mbajti një fjalim para Parlamentit Europian në Strasburg, ku shpresa Aleksej Navalni ishte kundërta e gjithçkaje të mërzitshme. Navalnaja i tha Parlamentit Europian se duhet luftojnë këtë band kriminale dhe thot se hetimet financiare në vend të metodave diplomatike do të jenë çelësi i suksesit për të mposhtur Putin. Sipasaj 10 milion rusë janë kundër Putinit dhe ata nuk duhet të persekutohen. Navalnaja shton se Putin duhet përgjigjet për atë që i ka bërë Rusisë, Ukrainës dhe burrit të saj. Duke përfunduar me një homazh për Navalnin, ajo shtoi: "Burri im nuk do të shoh kurrë se si do të duket Rusia e bukur e së ardhmes, por ne duhet ta shohim atë. Edhe unë do të bëj çmos që ëndra e tij të realizohet, se e keqja do të bjerë dhe kjo e ardhme e bukur do të vi". Eurodeputetët e duar trokitën dhe u çuan në këmbë ndërsa ajo përfundoi fjalimin e saj. Presidenti Joe Biden dhe paraardhësit Donald Trump fituan zgjedhjet paraprake të partive të tyre përkatëse në Michigan. Trump mundi sërish Nikki Haley, por kandidati republikan e njoftoi se synon të qëndrojë në gard. Për presidentin, vota e të paangazhuarve e përfaqësuar mbi gjitha nga arabo-amerikanët është një shenjë shqetësimi për zgjedhjet e nëntorit. Për më tepër, Michigani është shteti me praninë më të madhe të arabo-amerikanëve, të cilët në vitin 2020 u pozicionuan në favor të Biden, ndërsa ish-presidenti fitoi në 5 shtetet e para të kalendarit primar republikan. Suksesi në Michigan kundër rivales së ditë fundit ish ambasadores së OKB-s Nikki Haley vjen pas një fitore me 20% të shtunën e kaluar në shtetin ku Haley ishte guvernatore, Carolina e Jugut. Michigan ka përqendrimin më të madh arabo-amerikanëve në vend. Shfaqja Il Trittico do të ngjis në skenën e operas triptikun e njohur të kompozitorit italian Giacomo Puccini. Tre opera në një, ky është triptiku që do të rikthehet në skenën ton pas 9 vitesh duke nisur me Il Tabarro për të vijuar me Suor Angelica dhe për të mbyllur me operan Gianni Schicchi. Kjo vepër impenjative rikthehet jo vetëm me artistët tan, por edhe me solistë të njohur nga Italia, soprano Ramona Tullumani në rolin kryesor të një prej operave më të njohura në botë. Suor Angelica tregon për interpretimin që duhet sjell në skenë. Një nga interpretueset më të mira të muzikës pucciniane, Donata D'Annunzio Lombardi, do t'jetë në operan Il Tabarro dhe do të debutojnë me rolin e Gjorgjetës. Kjo opera e Puccinit është tragjike dhe performansa do t'jetë shumë intensive, ndërsa opera Gianni Schicchi do të rikthejnë vendin e tij javën e ardhshme për të interpretuar në dynet në rolin kryesor baritonin e mirënjohur Gzim Shketan. Ndërsa skenografia ka ardhur enkas nga Fondacioni Italian Pucciniano.